Aleanca përshqiptarët ka akuzuar drejtuesit e shkollës fillore, Luiqi Kurakuqi, në Zhërin për mungesë të ngrohjes në këtë shkollë prej një muaji. Aleanca përshqiptarët ka apeluar organet kompetente që urgjentisht të siguronte ngrohje për fëmijët e shkollës Luiqi Kurakuqi në këtë ditë të ftohta me qëllim që edhe këta nxënës dhe arsimtarët e tyre të kenë mundësi që të zhvillojnë si duhet procesin edukativo-arsimor. Ndodhemi para objektit të shkollës fillore Luiq Gurakuqi në fshatin Zhelin, ku gati një muaj që nga fillimi i sezonit të ngrojes, nxënësit vazhdojnë të mësojnë në klasa të ftohta. Ditëve të fundit gjendja po bëhet edhe më e rëndë për shkak të shkurtimit të ditës, ku si pasoj orët e para të ndërimit të paraditës dhe orët e fundit të ndërimit të pasdites po bëhen të papërballueshme. Kjo që po ndodh rrezikon grupmoshat më të ndjeshme dhe duhet të paraqes alarm urgjent për të gjithë. U bëjmë thyrje autoriteteve kompetente që të veprojnë urgjentisht për të siguruar ngrohjen për nxënësit e Zhelinës. Ka reaguar edhe drejtori i shkollës Liman Xhaferi. Ai thotë se shkolla është e furnizuar me lëndë tjekse, po për shkak të motit të mirë nuk e kanë lëshuar ngrohjen. Sa i përket akuzave janë të ndryshme, pavarësisht nga çfarë këndvështrimi ato shohin. Sa i përket nxemjes, shkolla jonë gjithmonë ka disponuar me nxemje edhe udhëtësia e shkollës këtë punë ka parasysh që në fillim të vitit shkollor, kështu që shkolla qendrore është e furnizuar me nxemje, dhe thot me naftë, ndërsa di shkolla teritoriale janë të furnizuar me peleti. Deri sa kemi restriksionin nga ministria që të ndalet kjo kursim në energji, deri tash edhe koha na ka ndihmuar që ka qenë nxehtë, për shkak se nuk i kemi ndezur deri tash, por kur do shohim se ka nevojë, ne do të jemi të gatshëm edhe që ti ndezim. Ndoshta në mëngjes është pak si ftohtë, por shiqoni tash çfarë kohë është, është edhe pa nevojë që ndizet tash koftori, gjithsesi nxemja qendrore, për shkak se harximet janë shumë të mëdha në krahasim me vitet para prak. Pas asaj thuhet se duhet të jetë ndër 15 gradë Celsius për të kalët koftora, gjithsesi nxemja qendrore. Ja për shembull këtu në Zhelinë akoma nuk i kemi ndezur, ndërsa në Leshnisë të sipërme funksionojnë për shkak se ajo është më ftohtë. Ndryshe në Polog, shumica e shkollave vazhdojnë të mos i ndezin ngrohjet qendrore me arsyetimin se kursejnë për shkak të çmimit të lartë të rrymës dhe të lëndëve djegëse.